Me ju lëtë u takuam afër zyrës. Dhe naturisht folëm për zevdetën. Folëm që ishte pa qef, që po lufton të fort, po ti nuk e mendon që vetëm pas pak ditësh. Dhe është e natyrshme në Shqipri dhe në bot, kur ti qohet që lërgohet ka jeta një emër i madhë, ka një ndjeshmërit të madhe publike. Por në këtë njarje, mund të shihet diçka edhe për te dhimbjes. Shqy që, që Ju uli mishë të erdhe në studio. Mishë të qeta, falem dhe e të të ndjes në tjesë që tëftova ka që herët. E, nuk ka gjë, s'ka gjë, unë në fakt s'kisha dalë në asë një vend për të folur për këtë në gjarje familjare që në kanë dodur, sepse, e, dhe më thonë, parë që kam dërmënda që s'desha ta nuk kam që them më, a i ka thënë gjitha, përsa ko ka jetuar dhe përsa ko a i ka lën atë që ka lën. Dhe e, kam parasysh dhe i gjithë tjetër që uh, a i në tha, në tha, e, th e, thoshte disa herë për para se sa të largohesht fizikisht nga kjo botë, që ju du të qeshun. Dhe ju du të qeshun, ka është një filozofi e tërë brënda, dhe më dhe si pas, si, si pas me dimit dhe ashtu se si, se si unë mund të aletzoj atë, nuk kuptimin, e parë kuptimin, kuptimin teknik një nuk du nga këto au, ah, iu, e, këto të qarat me, zakonore po, si po të them edhe përdorimi i ngjarjes për elemente të mënyrës së jetuarit sot. Dhe në në një farë mënyrë ai e thoshte këtë me me arsyen që nuk e meritojnë të më qanin në atë formë. Dhe unë kuptoja këte, sepse a i nuk e meritojnë të ta qanin o, në mënyrë tragjike. tragike. Doa të bëjë, disa pjete që i përmënda në intron uh, për para se të uh, vinim në këtë pjesë televizive si ka qënë fëmijëria e parë duke ditur që babaj ishte aktor ose diçka që njerëzit e donin, që i flisni në rrugë dhe që kishte ma do mëndia që në atë ko par nga këndvështrimi i syve shumë blu që ti ke e, dhe ma do këshu duhet i kesh pasur herës dhe gjithë mëndia si duhet i kesh trashegur nga dajat nga, nga gjyshet okay. okay. pra si ka qënë aji moment në syrin tuaj, në syrin tëndë, si të mas. Uh, Unë të më drejten kam lindur në këtë lojë atmosfere dhe uh, një farë mënyre dhe e diku dhe nuk është se kam djerë shumë, por ajo që unë dhja ishte një lojë turpi, që kisha unë kur më thoshte zefi që shkote dy qani bukës dhe thuja sa jam djali zefi që të marrës bukën e bardhë. Tash që shkoja atje dhe vija me bukë të zezë, po më më bura thashë, po më vjen turpi, thoshë unë ti themë. I kisha turp të... Dëma, jo se kisha turp të thoi që janë dhejtë, po kisha turp të bëja të idene e njeriu që mbaat me hatër. Ishtë në zëvdeta një bab diktatorial? Jo, diktatorial autoritar. nuk ka që... Autoritar? Autoritar, po. të thënë, nga goja ti, një dy kishtë e mësim, shkollë, libra, dheri sa kuptoj që unë... <laughs> unë jam për një tjetër bot, nuk isha të bota libra e matematike se këture gjirave. Por që, po, ka pas regula oraret, Ne pas orare në shtëpi kur ishim po flas kuçin e vjeçit, pra derisa u bëm adoleshentë pastaj i nga po për sa kohë kemi qenë në shtëpi, kemi pas orare në shtëpi. Kur ka qenë hera e parë që ti mban mend si i vogël, era e parë që, që je i vetëdijshëm që e ke parë në sken. U, Apo kam ndodhur vogël, kam, kam qenë shumë i vogël, jo, jo, kam qenë mund kem qen një, të kem qenë tash i un hije po 6-7 vjeç. E kam parë në skenë sepse e, më çoi mamaja i tha zef mërën e tha Julin të ndjerë atje dhe morim mu ky unë i thosho po s'du të dalë, s'un s'kisha qef të dalë edhe jam dikun në një pjesë të vitit të rritë asaj kohë ku a i thot vetëm batut, jam batut pra nuk jam, jam as njeri që thot Juli fikit dritat, është një moment Juli fikit, jam unë jam a Juli, po atë e mbajment si të parën hi e kam, po e mbajment sepse edhe e kam parë në rrëtëshe po e ka qenë pjesë, e hera parë Diti di qka, naturisht që di, se babalarët observohen në mënyrë shumë të quditshme. Shumë qka që nuk mund t'i kuptojnë shumë të tjerë, djemët, kur i shohin, ja u kuptojnë dramat. Fela vjenë, duke që na i aktor, kam një përshtypje që bënd të grimin vetë, apo jo? Ajë po, kujdesi shumë për pjesën uh, musteqet, paruket, grimin, do mënë, këj ishte grimi ti, pra, kur lundë, kur bëndë të qaplinin, bëndë mund të vete. Shkopin e kishë bërë vetë, kështë e ma një shkop, e kishë ngrohur me një dhe e bëndë të qaplinin duke kaluar për shumë nga njëna dhomë në tjetërë, nëse nga banja në balkon? Pa tjetërë që e bëndë, bëndë prova, ma dy gjothë është e këte, unë mos mërë e aveshfarë, unë dhe vlajë për Po, a i gjithmonë e bënd dikund atë pjesën e vetë, apo parodin, apo, ja, Kë, do më, kjo është një moment para disa vitesh, që pra... Relativisht vonë. Po, mund të ket, ketë 6-7 vjetë, nuk e ditani. A ane. i qaplinin e ka bërë kur ishte relativisht iri, jo, jo? i ri, apo jo? Dhe, i, i, dhe i, ajo është bërë që në kone... Që vitet e djetë. Po. Uh, ja kanë pranuar, apo ja kanë gjukuar, si me thënë, politikisht, me këshu me këndvështrime, me... Jo, ja kanë pranuar, me sa dion të shi, unë nuk e di këte për pjesën... Unë di që ka patur një, një kleqë politiko-partijake të kunatë i shoko gjemalë kurse dhe Chaplini nuk e di të ketë patur një gjë të tillë, ja kanë planuar, por që uh, unë di një gjë tjetër që unë këtë nuk po e gjej kurrë, në bazë po e them sot për herë të parë, ë uh, Zef Deda ka një çmim të fituar jashtë Shqipërisë me për imitimin më të mirë të Charlie Chaplinit. Por ne këtë çmim nuk e kemi parë kurrë sepse ë uh, me sa mbajmendon më ka tregu vet babai që ky është filmuar, regjistruar nga televizioni i Kosovës se asaj kohe që praktikisht Radio ishte televizioni i Prishtinës, që ishte i ish pra një degëzim i Radio Televizioni i Prishtinës. Radio Televizioni dhe në atë festival këtë e kanë dërguar si pamje, si filmim, si një aktor i Prishtinës pra Slav, pra i Jugosllavisë. Dhe unë nuk e di ku është ai çmim, por unë e di që e ka fituar atë dhe se më ka treguar vetë. Ëh, uh... e kam marrë këtë informacion, kështu që po ta dëgjoj dikush <laughs> që mund të ketë informacion më shumë. Si si lej zëvdeda në shpi, kur një program, shfaqje, ose një numër, nuk shkon të mirë. Si me dhe si e, si e me mos suksesin, a i s'ka pas mos suksesin. Të të vetin. Po, këndo po, atë gjithë kemi vetin, pasur nga pak. Të vetin, individual. A, të vetin. Po, uh, e... E para të qytërës sa gjoje, nuk ska, ska, s'ka ka gjo kjo, kjo s'ka ka gjo, me gjitha të, në fund, përpikjështë gjente elemente mirë të ka jo se kjo natyrë shumë pozitive deri në fund të jetës vet. Natyrë shumë pozitive dhe gjente elemente mirë. I merr ato elemente dhe kur i vinte rradha për ta bërë prap, e mbushte me elemente të tjerë bashkangjit këtyre, sepse kishte idenë që në, në 100% të gjës, jo 100% është nuk bën. Ti e që ne kemi për një shfaqje në pallatin e kongreseve pa. me me Zevin. Ëh, mm -hmm. uh -huh. uh, padyshim, personazh i intervista ime është bërë përpara disa muajsh me të në program. E, Juli, si ka qënë si ka qënë nga pipamja e, e mbajtjes zi o ambientimit me këtë fakt ultimativ shumë pak thyshëm, tjerëzakonshëm si që është largimi nga jeda. Pra si, si ka qënë për se cilin nga ju, si me thënë, kush është më do bët, le të themi. Cë më mbaja, që e ndjenë pak më shumë se sa në kuptimin ka një jetë bashkë, janë një orë kur ajo ishte 16 vjetë që dhe zefi 27. Tani, po ta thush sot këte, duket pak diferencë madhe, por në atë kohë nuk ka qenë këshu, ka qenë gati-gati normale, ta kishe grua një mdhjetë vjetë më të vogëlë. Sigurisht që e ndjen pak më shumë, e, ne e ndjen... Ne që... e ndryshe, do përdo, po ne e shumë, po ndryshe nga, ndryshe nga me ato, ajo. Me ato sytë, blu të përjetë që tike parë që aji e, e se me thënë, si shkodran dhe si aktor e trajton të zonën të të Unë kam parë një qift që vetëm putheshin dhe, dhe me thënë, gjithë moni jetëmi drejt njëri tjetëri dhe kur s'kishin të drejt asë njëri as tjetëri. Se me thënë, ma thuaj si e shqiptonin që Zefi ka gjithë Po, po, hajde ma hajde ma i, të unë, për të kapim si tu, kapit tu e shu, dhe me thënë, një herë dhe hikni ma shpia se nuk ishim në ne kemi gjetë, kemi gjetë dy djem dhe nuk është se kemi patur për shkak vajza në shtëpi, po them motor e kështu se te motra ruhesh më shumë, që të mos bësh këto lloj skenash. Me djem nuk e ka pas problem. Dhe ka qenë një, domethënë një marrëdhënie shumë. Un kam parë vetëm gjëra të mira tek ata dy dhe kshu jemi rritur ne. Un prandaj them që edhe pjesa më mbrapa për dalë të pyetja te se si u mbajt zi. ë uh, e, e para nga pikpamja procedurale. Jo, e ka e ishte po, si individualisht, si ndjesi. Si ë sigurisht në dhimi më të madhe e ndjenë familjarë, dhe asë diskutohet. Pastaj, uh, por ajo që unë pash, në publik, në basë bas asaj që ndohet, jo se nuk e dhja, por duke me ndu shumë vite i largurë nga skena, thash, kotë, kisha një shumë, por respekti që ne pa më mbrapa, dhe më thonë, aje oloj, nuk e di, aje tsunam, ngushlimesh, fjallë që të mira, përqafime, të ngrota, telefonata, nuk e di, se cilë e mënyrën e vetë, ne e lehtësoi shumë atë dhimbjen. Sepse ë uh, sigurisht ai, ai vujti pak nga smundja, por uh, gjithsesi ai ishte njeriu pozitiv, vazhdonte të ishte pozitiv deri në momentet e fundit dhe dhe ashtu dhe ashtu iku në fakt. Kan patur uh... dhe kjo na ka lehtësu pak edhe domthonë uh, e them shpesh, më fal, ta çoj ditën e fundit, e them shpesh ta. edhe miqve të mi, e them që uh, dhimbja shumë e madhe, po ai nuk na la një gjendje tragjike në shtëpi, nga ato që dunja një vit të dal Dhe më thënë, trauma, jo, sepse aja shu ishte. Ishte e, shumë, shumë vivace. Si. Juli, familia jote e vogël, si përbët? Unë kam bashkordën dhe dy fëmi. Të kam, i madhi? Kam, kam vajzën, po thuj se 18 vjeqë. <laughs> Shikon? Kam dhe, dhe, ka. dhe djalin 15 vjeqë. Ka mundë si të më thuash perceptimet e tyre raport me humbjen e dedës? Të dy u mërzitën shumë, sepse sigurisht ta e kanë jetuar më tepër, uh, djali e shprehu pak më shumë edhe se jashtëmi, kurse vajza ishte e gjitha e brëndshme. Ti thashtë të më thonë reagime psikofizike. Kjartë. Por Mie, që, uh... por që kanë patur një lloj feeling me me se me gjysha, gjyshi është shumë i dhimbshëm për fëmijët. Gjyshi nuk harrohet kurrë. Un un personalisht që po flas tu para teje, mund të jetë një nga persona që më merr malli më shumë gjyshja ime. Do të thonë nëna e Zefit që ka 17 vjetë që i seton më, po mërë mali shumë për dhe. Uh, mirë, uh, po thua i pa plakëshëm, të mëton me një karakteristikë edhe këshu minjon i organizuar mirë me plasticitet të pa, pa krasushëm. Uh, Kur i hedhë një sy uh, punëve pun të ti, uh, të mërë mali? Pa tjetër, mori mali direktin e dytë. Por që Kur i dha një, një sy punëve të ti, tij, mendoj që tash ai nuk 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 do thonë nuk jeton më, s'kam nuk po i bëjnë i reklam. Dhe po them që talenti i tij nuk është nuk besoj se ti vi në këtë vend. Nuk e di, e ka lënë vendin bosh, sepse një artist multidimensional i tillë të këndoj, ti e njeh shumë mirë, do të thonë edhe ata që kanë punuar me të njëo, të këndoj, të luajë gjitha veglat, të të ketë ku diun sensin dramatik të lua të luajturit sepse nga nga serioziteti i madh vjen humori e kupton nuk vjen nuk vjen humori kështu se do ti më qeshe edhe më më utall një nj nj moment jo ja, nuk vjen ashtu ë uh, i ndjeshëm ndaj fenomeneve uh, po them gjërave që shiften jetë kur s'kishim rrugat të herë bërit rrugëve kur s'kishim e <gjit> e mbamën atë adhe... pra ai kur kishte një gjë që e shetsonte e bënte dhe ë me gjithë talentin e ti, sigurisht të palatuar, po them nga ana profesional, kuptimin e shkollës, sepse nuk ja dhanë shkollën. I thanë, ti do shkosh, i thanë për politeknikum në dërtimi, se një, që ishte një, ndërkohë që a i kishte kandiduar për në lice, po nga që kishte një daj të babës vetë frat të, të vrarë në burg, Bernardin Palaj, se ne jemi familje <laughs> të përndjekur ishte më <laughs> Dhe nuk ja, bëre, nuk ja dhanë frast bëre, bëre pauzë teatri. Jo, sepse desha desha ne ta gjeja fjalën. Ne kemi pauzë të përndjekur. Të përndjekur, është për t'i dhënë vlerë asaj fjalë. Ëh, uh, dhe nuk ja dhanë shkollën, po pavarësisht kësaj, ai ishte i lindur në këtë në këtë histori dhe ishte shumë, domethënë, instikti i tij ti nuk gabonte as as asnjëherë kur ai ishte përballë një sketç apo një parodi apo një diçka tjetër. Kjo që një talent të tillë do nuk di të uh, akoma s'kam parë. Unë s'kam parë paktën këtu. Janë të bekuar disa njerëz që të qëndrojnë kujtesën popullore si njerëz të talentuar, simpatik të që i ka prekur, si më thon, fata për të qenë të dashur në publik. Tani dua të bëj sapërtje për ty, përfitoj për për nga rasti që e në studio okay. sepse domethënë është natyrisht edhe për kujtesën popullore. Episodi I, i me parë ka të bëj me uh, atë që është stampuar në t-shirt që ti ke porë gjaketës, dhe që regjia o të anësirë tani në ekran, që është ndërtesa e shkatëruar e teatrit kombëtar. E shqyër. E shqyër e, e shkatëruar, e, e, e. e traumatike shumë, njërës zakonisht traumatike. E... edhe artistët undanë në dy pjesë. Një pjesë që i kanë disa lidhje me pushtetin që nuk mund të pozicione, një pjesë që stuan ta përshtjelojnë njëtë në tyre dhe një pjesë që janë natyra kontravedale që nuk bjenë dakord me, me, me të gapuar nëse me, me fajnë e tjera tjera. Kanë ndodhë në një proces tani që është një, një loj le themi që të shuet kjo bardhezia që të ketë dhe një zonë gri, pra kanë nga ata që janë këthyrë me dimet e tyre dhe ka tani një teatri një, një loj një analize pos faktum që aty është bërë një një genocid kulturor? Tani, unë rëmbaj këtu përsa, dhe të thonë, sepse aty nuk është. Jo se kam në i nostalgji për, gur, për gurin, për lachin apo për... Por, po për atë që i përfajsonte. Po për atë që i përfajsonte edhe më dhim se të akoma se që i bën asaj që i përfajsonte ajo gjeja. Dhe më thënë se mos të keshë kuptohemi me njerëzit, ne nuk ishim të dashuruar me, me betonin dhe me, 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 me lachin. Në ishëm dashuruar me historin, që kur të rritet fëmia im, ose nipi im, kur të bëme nip, ta marrë dhe ti them që këtu është bërë teatr dikur ku. Unë s'kam kam putja them këtë sot, unë së di dhe më thënë, që, si duket si kur në Tiran ka filluar teatri me turbinën. Ta shi që i flasim, ka filluar me turbinën, s'kemi tjetër. Kjo, i ku. Uh, përse për këtë saj që më theti, unë besoj që unë dan atër artistët, Në, në dy thelat më dhaja, tani thela pro pushtet po rritet. Po rritet. Dhe po zvoglohet... Po zvoglohet artisti angazhuar. I, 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 ok. Artisti angazhuar po zvoglohet. Pse? është rritur intensiteti i blerjes, njerëzit janë lodhur, ka tonë jo, të mos të shkatroj njetë në tyre në raport me pushtetit? Jo, sepse e para ne kemi një pushtet që nuk të dygjon fara, si të shfarthuti, që mendim këti, nuk të amërë mendimi. Dole ti bërë një monolog ti e mbanë mënë? Mban? u dëgjove, ja. u prish ajo gjë. Dolëm ne e bëm atë, i çum buk me për të ngrënë atyre, u prish ajo. Do të thonë, pra ti nuk merresh parasysh. Ti kur them ti po them ti si z, un ti tjetër nuk merresh parasysh sepse në një vend normal ai ulet flet me grupin e interesit dhe thot, a doni të bëjmë një gjë të re apo doni ta lëm këte dhe të bëjmë një gjë të re diku tjetër. Pra merr një mendim. Pra këtu nuk ka mendim, nuk merr mendim ai. Që do të thot, a, aktorët po flasë për aktorës, mos të sëtëm gjithë artistët, po thëtë aktorës shumit sa tyre, tani e kanë kuptu këtë histori. Nuk kanë më nervat me e në atë punë, rogat i kanë të vogla, mizerabel, dhe kanë kuptuar që shpirti i tyre artistik endet nga turbina tek eksperimentali, pra në 10 meter vënd, dhe du t'i bësh qefin ati që ka shku drejtor atje, i cili e, e nxori rrylën e fytit për të mbrojtë këtë dhe pastaj kur se ç'ndodhi nuk e di se ç'a ndodhi po se s'mund të akuzojmë pa patur se tash i duhet me pas dhe letra se spakun kon se ç'ndodhi po pa pritur pa pritur ai shkon atje dhe bën këtë gjën që bën dhe grumbullon tash i tash i aktorët do punojnë ç'a do bëjnë se s'mund punojnë gjë televizionave ja di hallin dha atyre tani atë që unë skuptoj është se secili nga ne duhet ta themi një mendim tonin pavarësisht pagës rrogës edhe ku diun se çfarë Në që ose këta aktorës sot mendojnë që ajo turbina atje është vend ideal për të punuar, për të akshtru profesionin, atje ose jam regullun, ose aty ka diçka që shkon, se ti e ke parë besoj. Pra, një gjithë du të thonë, dhe një artist i angazhuar është 10 milion herë më mirë se një artist lëpirës që rri atje dhe nuk bëna të Flasim pak për artistet e angazhuar artistët e angazhuar janë, ti e një artisti angazhuar, ti e shumë i lidur bile me, me, me opozitën, përgjësi dhe emocionalisht dhe dalushëm, nuk e di jenë në kërësin, në, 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 në kështin komtar, komtar të partisë demokratike. Po tërko, në anën tjetër të ka artistë të njohur, mosha jote, ma di, që janë shumë të lidur me, po, me kërëministrin personalisht. Për këta ka më shumë respektun për këta. A, okej. Për këta më shumë respekt se sa për këta që bëjnë sikur dhe pastaj zhbëjnë sikur, e kuptonë? Pra, më mirë të më thuaj që shiko, mos më pëlqen ti më vëlla, më pëlqen mendimi i këtij. Po më po, dua që ky teatër të prishet, po jo të mvish atje dhe të bësh sikur jo e gatim. Jo, pyetja në këtë rast ka të bëjë me një situatë jo jo shumë hipotetike, sa ajo do ndodhja, më bindur se do ketë ndryshime në se do luajm totalisht mënç. Do bëhet siç <të> i kënca të tjerë, do vikin ca tjer, të tjerë, do ikin këta, do të tjerë, se është, se do mund luajm mënç Se kjo, se kjo është, po kjo është normë e dialektikës, si më thon, të vëndit, nuk nuk ka lidhe me dëshirat personale. Po jo, nesër pas nesër, partia demokratike do jetë në pushtet. Dhe ti, ti, ti do jesh prap një artist. Në qofë se sot t'je fuqi opozitarizmi, se shë interesant të t'je shë opozitar. Nesër, për shumë, do të pëson të mardonaj me pushtet. E kam dhënë këtë përgjigjen, si kur tisha, një nga rësye pësë sufuta unë të kë ka qenë një në një borda që, që u ndërtu që ishte që u kriju, që ishte Bert Budina e tjerë e tjerë, në atë ko, u, uh, alianca për blotin e tati, në diska një alianca, nuk u futa sepse isha pjesë e një partije politike. Kastil, dhe man, për këtë arsye, unë nuk u futa atje, për të mos e kontaminuar këtë televizje, gjë që s'ka lidhje fare, sepse edhe mund po, të isha futur, po sepse jemi në ekshë, që aje është me këtë, mos u futa tjetë tjetë. E kam dhënë këtë përgjigje dhe po tishte se do ta kishte bër Partia Demokratike atë gjë. Un përsëri do kisha mbrojtë teatrin pa diskutim fare. Pa 100%. Do ta kisha mbrojtë si koncept, edhe me kosto që duhet pakuaje, pa, pa, pa tjetër, të paguaje. Po patjetër, pa çfarë problemi? Ngritjen e një antipatie do kisha të çfarë do të thëjë. Po sepse un atje, un atje nuk jam i partisë, un atje jam grupi i interesit, jam grupi që, që un do të doja. Pra, ja le themi ti je më shumë artist, ti je më shumë aktor, po, përfundimisht po, aktor. Në moment po, ka vende tjera për ta për ta mbrojtë partinë. Pse do të ambrosht të aty ku... Sepse ai, në prishë ati të që është kretim. Dhe me që Rafjala, si do të ambroni këtë partinë? Se, se... Uh, <laughs> shumë po ja u... Që është e vërtetë me që se po më pytë, po e them dhe të roqë uh, Nuk duhet, nuk është që me mbrojtë partinë demokratike, që është me mbrojtë opozitarizmin këtë dëmë. Sepse në që ne nuk flasim, unë ti tjetëri, që ose rim, rrimë këtu edhe ose flasim vedon të kakja. Në rrethe sociale rezikojmë shumë. Të ngushta dhe ultra private e profesionale edhe njërës të profesionave të ndryshme thonë për shumë që kjo që përndatë është të pak të në e, e, me të në shqetsushme? Pa tjetër, e thonë. Me zë pak të ullët? E thonë, jo, edhe me zë të lartë e thonë por thonë dhe tjetërën që sepse shpresën ty të arritë një, një dritë në fund tunelit nga, nga krau që ti ke, ke Se so, unë s'kam si për për shemët për atë e që ndoshta si kam dhe votën, për them. Ama për di kam të këto që unë mbroja po që me cilët unë përfajsojnë, për them. Dhe sigurisht që ka defekte dhe këtej, ama kryesoria kush është? Se nuk është ësht fajë opozitës që ne jemi këtë gjendë, që vidhen 130 milion në euro, nuk është fajë opozitës, të kuton. Opozitës që që ishte që, që ta merim dhe se mund mos ta kishim marrë vesh dhe do të ishin vjet edhe 130 dhe tjera, e 130 e kështu me radhë. Jan vjet, ma, po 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 <laughs> sikur filosofi, një, po. Do bëj sigur fillon sot. 130 që nuk po, do të ishin marrë por që opozita e ka bërë punën deri diku, ama a ka a ka probleme, patjetër që ka probleme. Se i dim problemet e opozitës, po s'është problemi i Shqipërisë opozita. Dhe ne bëjmë mirë që her pas here ku të kemi mundësi në misionet tona, në për edhe në për kafe, po edhe në për mediume të tjera, ti themi dy fjalë që të mbrojmë të mbrojmë shp... jo shpirtin e kundërshtimit, po s'di si ta them tani, atë atë që të mos rëni dakord me një herë kështu së me sy mbyllur me diçka që që na shqetëson. Kontrapedalizmin. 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 Mu bë pak francez. Edhe e, po pra, po pra, po, po. po. Ato jelekët e, jele e verdh. Nuk na bën nuk na bën jemi vendi vogël, nuk na bën mirë ne të na, na udhëheqë një person, një parti 100 vjet, nuk na bën mirë kjo. S'na nga mirë, vërtet. Nuk është e shëndet shumë. Jo, edhe si kur tishtë e djathë në pushtet, edhe si kur tishtë e Sali Berisha sot kërëj minister, së nga mirë. Drejtoj për 8 vite, bëri 1 milion të mira, bëri 10-15 qia për mendimit tim, diku shë shëfë në të kundër, punë e shokë shumë, ama e mbyllin një cikëll, bëri palëzjet e të lirat në deshme të jetëri, hiku, erdi e dirama. Tani, së mund të me dirama në esajnë vërhoqën, së është, do ishte dramë për ne. Së takon, këshu. Plasujnë pak për televizionin e sotëm. Që e bëshë? Po, në fakt, për irdët vërtetës, nuk më takon mua të shajt televizionin, Asum. sepse jam pjesë, edhe nuk duham të abim atë. Doja vetëm një dëshmi personale që në kohën kur audiencat e televizionit nuk janë më audiencat e reja, po mendoj millennians, këto njerëzit që kanë lindur në bazë viti u dhikën nga të tira parimet të karakterit online-it postruthi, faktet alternative celulari, interneti i, internet -i cili është uh, intelligence, uh, artificial intelligence e tjera, pra një audiencë të cilës ti personalisht në programe ose në shfaqje i drejtohesh pa jo është ndryshe 20 vjeqarët e për para shumë viteve kishë një tjetër formim për shkak të rethanave ti vetë të duket kjo të duket ky moment një moment antipatik apo të duket i kuptueshëm dhe ti po adoptohesh, po ambientohesh dhe do t'ja dalësh. Tashi, ky është realiteti. Okej. Okay. E kemi luftë të humbur me këtë. Lumë të, p -për, p për, momentin. Ma përcakto që realiteti është. Ky është realiteti si Realit është ai. Ky ky që sapo përmend, pra okay. që ne jemi, ne jemi gjysmë nën në pushtetin në e rjetëve, e rrjeteve, e rrjeteve të, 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 të realiteteve paralele. Ja, se tira tira. Tani ideja është këtu, mendoj edhe një gjë tjetër që ne që dalim televizioneve dhe që bëjmë, unë për shkak që bëj një kam bërë humor ka 20 vjet ë euh, duhet një moment të kuptosh që nuk po bën gjë. Tëse do ta fillosh nga vetja. Që do të thotë ë euh, un madje kam vide, kam vite që ja them kolegëve të mi që ky formati i skeç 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 po marr konkretisht tani ja? skeç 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 është i është i marr fund është i djegur për mendimin tim është pse? i konsumuar pse është i konsumuar sepse ne e kemi konsumuar ok dhe un kur jam para tele, televizorit para ekranit në shtëpi duhet të shoh i gjë tjetër tani duhet un veti pari dhe uh, pra skeçi do duket i pamjaftueshëm jo skeçi klas flas se ti mund të bësh një skeç po mund ta bësh te emisioni Adi Krasës këtu që i, i dedikon Adi Krasa një Bë, një çrekosh, po them Julit dhe le Julin atje të bëjë një monolog, një skeç. Kjo është një tjetër gjë. Skeçin vetvetë është tjetër gjë, ama formati që vjen tani. Ti, ti po i referohesh Po e... referohem klanifonis, portokallis, e gjitha këtyre këtyre lloj formatesh. Un kam shëditur disa formate dhe se si, secili nga këto ka ciklin e vet. Kjo është nga ana personale, pra që ne duhet të gjejmë her pas here forma forma të bukura të reja, inovative për të përshtatë publikut. Tani publiku është ndryshe sot, e the shumë mirë vetja. Në atë kohë s'kishtë asë YouTube, as rrete sociale, dhe të vinin të hënën dhe thonin gjithë numërin për mëndër, se se si e mësonin me një të dalë, me një të dalë ura tje, me një natë vete. Me një performansë. Me një performansë dhe e mësonin direkt. Kurse sot është ndryshe, a i thrasim mëndjes ne për këtë, që ne japim të shtunën, jepet dhe në TikTok, edhe në YouTube, edhe prapë stadiaj për mëndë a i thrasim mëndjes ne për këtë? të me thënë është një, është një kohë tjetër. është një kohë tjetër, po është faj edhe imi. E këpta, ba. Se du në du të akuptoj këte, se si ka mundësi skeqë im, jepet 15 herë dhe të prende, dhe i se kam sua koma për mëndësh, kur dikur jepet një herë dhe dinte, dhe shi, o do e kem fajin unë, o se nuk e di, se unë e shofte vetja, unë shu e mendoj, sepse televizionin e bëj njerëzit nuk e bëj leket, lek mund të keshë sa dush, po së pate njerëz nuk ke televizion. Do them kolegve të syrit, të faqes të anëzirin, televizionin nuk e bëjnë lekët, ja, e bëjnë njerëzit. njerëzit. Të falenderoj, ju e që E kemi përmën televizionin që kur unë njerëzit do bënë. Lekë kishin gjitha, po aty ku s'kishte njerëz, s'kishte televizion. Të falenderoj që... Të, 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 të falenderoj ty, të falenderoj ty për që afi me mamës. Falenderoj, të përshëndesim se për në ndjekë si të më shiko pak të audio. <laughs> kur vjen puna që diskutohet televizionin përgjithsi si bëhet. Televizioni ka një përgjithsi të madhe, kur doqov që të